Val, Ah, sa do doja të isha në bankat e shkollës, kisha një orë fizkulture. Dëgjo. Po mbaroj për një orë fizkulture. Dëgjo, unë do t'i hyj gjimnazit dhe një herë. Nga e para. Ore, Se s'kemi dalë mirë fare me nota. Edhe në universitet do fusin këto orë fizkulture? Jo. Po në universitetet private? Në gjimnaze, Po në për gjimnaze. mastera, në për kurse. Ore atje. Kursi mekanikës, për shembull, mund ta bëj një. Leërim në gjimnaz njëra aty, në atë moshë kam pishman të madh. Për shembull të shikoj mësuesin e fizkulturës. Që bën twerking. Twerking. Hajde. Fillim të vitit të ri shkollor, ne do të nisim programin e madh sporti në shkollë. Ja, unë gjimnastikën e mëngjezit sa për të mos vënë bark e di. Na duhet ta fillojmë nga përgatitja e mësuesve të edukimit fizik. Mund t'ju pyes për diçka? Një diçka. Po është diçka, diçka, ama. Me propozimin e kryeministrit janë shtuar orët e fiskulturës në 3 herë në javë. Gjithashtu janë propozuar dhe disa lëvizje që quhen twerk, tundje, shkundje, rrundje, mundje. Po kush do t'i bëj këta? Këta fiskultura. Gjimnazet, shkollat e Po tjera t'i e tjera. bëjnë, janë të ri të bëjnë. Shikoni pak disa nga lëvizjet. Me koreografi. Jo lidhet me fiskulturën e mëngjesit apo Me fiskulturën e Ah, shumë bukur. Domethënë kjo është prap në gjithë këtu në Shqipëri, ëh. Tiranë po si po herë. Nuk është problem të ndodhin këto në shkollat tona. Në i problemi madh nuk është se ne do të integrohna në shoqërinë e përbashkët europiane. Tunde, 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 tunde. E kuptoj gjyshi, e kuptoj, e kuptoj, e kuptoj, për t'i elektrizu njerëzit sa më shumë. Ne shku në Molovati dhe mine. Mirë i bën organizmit. Pjesë të organizmit. Po, elbete, i shkon në ekstremiteteve të poshtme. Çfarë shkollë mund të jetë kjo? Çfarë shkollë mund të jetë mund të jetë këto? Gjitha ne. Gjitha ne këtu, ëh? Bravo. Luja, luja me bajamit. E di që unë nga marrë ca leksione kështu? Mund ta i bëj dhe unë diçka live që ta kuptosh thelbin? Ja për shembull si kjo. Get busy, y'all. Po se mund bëhet dhe me para krah kështu. Jo, ma tepër lu barku. Lu barku. Po. Hajde po të fal. Ikëm. Më pak, vetëm të vazh të mbar, një po të një. Ja kalofit mirë, gjithë të mirat. E Zoti ju rujt. Ik në gjatë, ik, ik. Ti jam i vogël, ja, ja, jam i vogël për këto punë. Je i vogël. I vogël si e ti, je shumë i madh, po. Halli që na pas familjen e neve. Përpara në ra kantiere, ku kënga dhe puna ushton. Më falë, më falë që t'je këm gabim. Ha. Gjajet e mi do mërzitën shumë sonte. Që më që ke? Lindëm në vitin e gabuar, vlla. Gjajet e tu. Kemi lind nemi në gabim. Ne me shall në aksion, tu hap malin me po e gurudhë. E amani kemi e gurudhat. Pra, ora e fiskulturës. Nuk ka më kështu. Dëgjo. Kape mollën, kape mollën, 1, 2, 3, 4. Dëgjo. Ka kryeministri i ka ra pak rrotull, po për mua për ty e ka. E, në rregull është, e normal, ja. Ne po duhet me shikosh kryeministri është fibër. Ne duhet me u dobësu. Kompensat. Ne vetëm duhet me pa turkin apo duhet me duhet me bë vetë ne turkin? Do ta bëjmë vetë me. Unë bëj turkin? Jo turkin. Unë turki. Unë turki. Turki. Unë unë bëhem turk? Turki. Unë bëj turki? Do bëjmë. Ha? Vetëm se në qoftë se kryeministri... Ore, Turki nuk i thënë gjeli detit amerikanët, apo? Turki, Turki. Turki. Turki, gjeli detit. Turki, Turki, oh yeah, right, good. Qërësi, me thënë, është pjesa e fundit e gjelit detit. Pra, është momenti kur lavatriçja jote është... Kur fillon punë lavadita, që e fut centrifug. Që nuk, nuk stabilizohet mirë. Natën e mirë dhe përshëndetje, mirë u pafshim nesër mbrëma, vajza. Goca, si thoni, si thoni, vajza, ja, prap mbrapsh. E, po kjo punë. Gjithë shkojnë para, ne do vim mrapa. Më fal, po ma çmendi gjithë Shqipërinë. Pse më çka? Kërceni bukur, janë si yje, më. Shife si janë. Të bukura. Shife si. Hajde, thriti, thriti, thriti. Flonza!